Mirëserdhe. O, përshëndetje Adi. Përshëndetje. Përshëndetje. Ai në lol. Mirë se vjen. Jo as pak. Mirë se vjen. Kush është me neve? Ma mërmene se Adi o një. Gjepi. Fix. Gjepi. Përgjigje sakt. Gjepi prej Prizrenit apo? Po, Gjepi nga Prizrenit. Ah, okej. Okay. Tash po e dielën. Gjepi, sot është dita ndërkombëtare e familjes. Edhe na kemi vendosur këtu me bën një rënditje. Mes këtyre trijave, familja, shëndeti, puna, çështë bën rënditjen ti? Kënë vendos të parën? Mas pare, kishem familja. E para familja. Pastaj po, mes shëndetit edhe punës? Vjen shëndeti e puna e treta. Puna e treta. Kjo është okay. Mendimi jam. Se pa shëndet, s'ka punë. Po, veç edhe pa puna, ka shëndet. Edhe familje. Jo, jo, po kur ta dëgjam, po, po, ketë e kjartër. Po. Ka të përse ki shëndetin, punën nuk e ki. Mm-hmm. Po, normalisht, kur nuk e ki shëndetin, s'mundesh me punu. S'mundesh me punu. Po, dhe më thonë, s'mundesh me punu, të se se ki shëndetin. Okej, okay, ma vendimtarit, në më thonë, raport me punën është shëndeti. Me thonë shëta. Primarja është shëndetit, e trejta që me thonë puna. Okej. Okay. Mirë Gjepi, për ndryshe këto ditë me shi, apo keni punë ma shumë ajo, taksistat? Po nuk është edhe keq, po edhe njerë me fanë e knaqëm jo. Edhe knaqëm jo, me siguri po prisni jo. Këtë sezonën e verës për në punu ma shumë. Shpresoj se sezonët që vjetë kanë marë shumë gërbeqarë, që në kanë tirë, mm-hmm. kam termine, shala i prejsën mirë, shala kalën mirë. A ka prej gërbetqarve me cire t'i ke lidhje kështu ma ta fërta dhe ata si t'vinë ose para se marrë në aeroport paralajmërojnë qërë se x dite ka me qenë aty edhe t'i shkoni me. Pa diskutim, po. Janë, ka shumë prej këtyre, me siguri. Po. Po, ka. Okay. Mm. Gjepi, vetura mirë po ecë? Vetura është nivel. Nivel, vetura re, Gjepi. Që ka po. E ka shqit veturën për mes nesh. Ta kom po harin, obi. Na, jo, mos e thuj. Kjo është apsira ju. Fati e besht jashtë. Mirë, falinderit. Falinderit shumë, Gjepi. Lutëm, kalofshet mirë. Një amë sa më të mbarë.